pas tërmetit të fuqishëm në Turqi reagon për herë të parë kryeministri Rama. Kryeministri Rama ka reaguar për tërmetin 6.8 ball të shkallës Richter që goditi Turqinë dhe ka shkaktuar deri tani 16 të vdekur dhe 300 të plagosur. Kryeministri shkruan se është e trishtueshme fatkeqësia që rampi Turqinë. Gjithashtu ai shton se jemi pranë popullit turk dhe lutemi që Zoti t'ju japë autoriteteve të vendit dhe presidentit Erdogan të gjithë forcën për të përballuar këtë tragjedi. Ai shkruan: Shumë e trishtueshme fatkeqësia që rambi Turqinë mike, prej një tërmeti të rënd, ku janë shënuar dhe jetë të humbura. Jemi pranë popullit turk dhe lutemi që Zoti t'ju japë autoriteteve të vendit dhe presidentit Erdogan të gjithë forcën për ta përballuar këtë tragjedi.